Mesjeta ishte një periudhë historike e shënuar nga dominimi fetar i kishës katolike në Europën përëndimore, e cila kishte marrë masat ashpra për gratë, që ato të ruanin virtytet e tyre femërore të tila si virgjëria, ndërkohë që liberalizonin praktikat seksualet burrave. Kështu që pavarësisht ashpërsis fetare, prostitucioni toleroje me kufizime për të shmangur rritjen e numrit të rasteve të përdhunimit. Seksi me pagesë ishte një valvul shpëtimi për epshin mashkullor. Gjatë mesjetës, ndërmjet viteve 476 dhe 1453, prostitutat u kritikuan ashpër nga shoqëria dhe filluan konsiderohen të shthurura. Në ditët e sotme, profesioni është ende shumë i lidhur me shthurjen dhe është një tabu e madhe në shoqëri. Gjatë periudhës mesjetare dhe me zgjerimin e kishës katolike, kjo praktik nisi të konsiderohej si mëkat për të krishterët. Punonjësit e seksit ishin të detyruara t'i dhuronin një pjesë fitimeve të tyre klerikëve, një ligj i vendosur nga Papa Klementi II në vitet 1046-1047. Në të njëjtën kohë, prostitutat konsiderohen edhe mëkatare. Në mesjet, burrat nuk mund përjetonin kënaqësi seksuale dhe seks me gratë e tyre, pasi ato ishin ekskluzivisht për qëllime riprodhuese. Duke ndjekur këtë linjë mendimi, kishte dy kategori për qenjet njerëzore. Arsyeja dhe shpirti që i përkisnin burrave, ndërsa trupi dhe mishi i përkisnin grave. Imazhi i gruas lëkundej midis dy ekstremeve, atij të pragut joshjes dhe riprodhimit dhe atij të marisë së virgjër. Gruaja vlerësohej vetëm si një nën dhe grua e mirë, cilësi që një burri priste nga nëna e trashëgimtarëve të tij. Martesa ishte e shenjtë dhe një ngjarje shumë e rëndësishme, e vlerësuar nga shoqëria dhe e nevojshme. Me të dolën aleancat martesore që shënuan marrëdhëniet vasaliste të rendit politik dhe shoqëror. Martesa nisi të konsiderohej si një bashkim legjitim, që nga shekulli 12 në vazhdim, kisha u përpoq që t'imponojë autoritetin e saj në marrëdhëniet shoqërore. Ajo gjithashtu donte të organizonte marrëdhëniet farefisnore përmes gjykimit saj dhe prishjen e martesave, kur ato nuk përputhëshin me idealet e saj. Shpesh, rezultati ishte pendimi ose çkishërimi. Konkubinat gjithashtu filluan të ndryshkohen. Gratë beqare që jetonin kurrizë të burrave të martuar ose beqar, u dënuan ashpër se jetonin në një bashkim që nuk njihej nga kisha. Edhe nëse kishte lidhje efektive midis çiftit, për faktin se ato nuk ishin të bashkuar nga ceremonia e thjesht publike, e bënte këtë marrëdhënie të ndaluar. Me kalimin e kohës dhe për shkak të pozicionit paqartë për këtë lloj marrëdhënieje, lidhjet efektive që ekzistonin në të nuk merreshin më në konsiderat nga shoqëria. Ato quheshin si një bashkim i paligjshëm dhe i skaduar, i interpretuar vetëm si hapësira për kënaqësi dhe fuqizim. Në shekullin e 10 dhe 11, martesa ishte tashmë rezultati një marrëveshje midis dy familjeve me dëshmitar ose bekim priftëror dhe akoma më e rëndësishme me pëlqimin e dy familjeve. Nëse vajza nuk do të përmbushte vendimin e pushtetit prindëror, ajo do të mohohej. Vajza ishte si një mjet pazari, një mjet kalimi për një jetë më të mirë ose njohje më të madhe në shoqëri. Pas martesës dhe tashmë me qëllimin e riprodhimit, çifti lejohej të shtrihej lakurish, por ky veprim mund vazhdonte të interpretohej si epshor. Trupi shihej gjithmonë si motivi i tundimit, prandaj dënohej gjatë mesjetës. Lakurishësia klasifikohej midis bukurisë dhe mëkatit, pafajsisë dhe keqdashjes. Çdo lloj ekzaltimi i trupit shtypej fuqishëm. Martesa ishte një mënyrë për të kufizuar oreksin seksual. Nëse gruaja ishte e detyruar që të ishte e nënshtruar në martesë, ajo duhet të ishte nënshtruar edhe në intimitetin e çiftit. Sipas George Duby, burri është pronari i trupit të gruas së tij. Mashkulli është qenia aktive në aktin seksual. Kur u tejkalua masa, shumë meshkuj nisën të shikonin për gratë që mund ta ndryshonin këtë skenar. Në këtë mënyrë, prostitucioni u bë edhe më i popullarizuar, edhe pse konsiderohej si i papërshtatshëm. Prostitucioni është një nga profesionet më të vjetra në botë, por pranohet me shumë vështirësi nga shoqëria edhe sot e kësaj dite. Pavarësisht sulmeve që prostitutat vuajnë,
kisha në mesjet gjeti te prostitucioni një mënyrë për t'i mbajtur burrat larg vajzave të krishtera dhe për të kontrolluar impulset e tyre seksuale. Në mesjet, prostitucioni konsiderohej si një keqje e domosdoshme. Në fund të fundit, prostitucioni ishte një mjet praktik që i lejonte të rinjtë të gjitha klasave të afirmonin burrërinë e tyre dhe të lehtësonin nevojat e tyre seksuale, duke i penguar ata t'i afroheshin grave dhe vajzave të respektuara, duke paksuar nxitjen e tyre për të marrë pjesë në bandat e përdhunimit dhe duke i dekurajuar ato nga praktikimi i homoseksualizmit. Si rrjedhim, në mesjet u krijuan shtëpitë publike të paguara nga fondet komunale, sepse nuk kishte vende për të zgjedhur prostituta. Në ato hapësira, burrat beqar mund të kënaqeshin seksualisht. Prostitucioni gjendej veçanërisht në qytete. Ndërsa qytetet rriteshin dhe zgjeroheshin, nga shekujt e 11 dhe 12, prostitucioni u pa gjithnjë e më shumë si një fenomen social që kishte nevojë për rregulla. Autoritetet u përpoqën të rregullonin prostitucionin për shkak të epidemive dhe skandaleve të lidhura me kishën. Kështu, ata ndërtuan shtëpi publike larg familjeve, kishave dhe hapësirave të tjera ku njerëzit e konsideruar si të ndershëm jetonin. Krijimi i këtyre hapësirave i mundësonte shtetit që të ushtronte kontroll më të madh mbi këto subjekte. Monarkia ishte gjithashtu më interesuar në rregullimin e prostitucionit. Vendet do të kontrolloheshin nga autoritetet për të ruajtur rendin dhe për të ofruar kënaqësi seksuale. Krijimi i shtëpive publike bëri të mundur edhe izolimin e frekuentuesve të këtyre vendeve. Rrugë të veçanta u caktuan për prostitutat dhe veshjet që duhet vishnin, pasi ato duhej të identifikoheshin lehtësisht. Në këtë mënyrë, largimi i prostitutave të vendosura në një hapësirë të caktuar shërbente për të kontrolluar dhe mbajtur këta persona larg nga qytetarët e tjerë. Kontrolli mbi prostitutat ishte vendosur. Autoritetet kufizuan hapësirat e përdorura prej tyre, gjithashtu dhe orët dhe ditët e punës, si dhe veshjen dhe sjelljen e tyre. Rrobat ndryshonin sipas vendit. Në disa vende ishte i detyrueshëm përdorimi i shallit, i një kapeleje, një këmishe ose një pelerine me ngjyra të ndryshme. Në Milano vishej një pelerine bardh, në Bergamo një pelerine verdh, në Marseille një mantel me vija dhe në Bristol një kapuç me vija. Kjo lejonte dallimin midis prostitutave dhe grave të tjera në shoqëri. Por pse prostituoheshin vetë gratë në mesjet? Gratë prostituoheshin në mesjet për të njëjtat arsye të periudhave të tjera: varfëria, prirja natyrore, humbja e statusit, apo një shkuar familjare e errët ose e dhunshme. E gjithë kjo ndodh ende sot. Brenda shtëpive publike kishte një hierarki ku prostitutat regjistroheshin nga autoritetet. Këto autoritete merrnin qeran çdo javë. Në disa vende mund paguhej çdo ditë. Gjithashtu mund supozohet se shumica e prostitutave nuk punonin në qytetin e lindjes dhe as nuk kalonin shumë kohë në një vend. Ky rotacion krijonte atraksione të reja për shtëpitë publike që tërhiqnin më shumë klientel. Në shtëpitë publike kishte gjithashtu punonjës të tjerë. Ata regjistronin gratë me reputacion të keq, i çonin te shtëpitë publike dhe nëse nuk donin të punonin, i detyronin me forcë. Punonjësit identifikonin edhe lebrozët që ishin dëbuar nga qyteti. Zyrtarët ishin ngarkuar të ndërmerrnin masa për të izoluar. Shoqëria e krishterë mendohet se i pranonte shërbimet seksuale të prostitutave, por nuk i konsideronte ato pjesë të komunitetit. Për më tepër, atyre ja kishin frikën, izoloheshin dhe paraqiteshin si qenie mizore dhe epshore, që mbushnin imagjinatën e shoqërisë mesjetare si një nga instrumentet kryesor të djallit për të bërë një njeri të bjerë në tundim. Në vitin 1254, mbreti i Francës, Luigi IX, i njohur gjithashtu si Shën Luigi, dekretoi dëbimin e prostitutave nga qytetet dhe fshatrat franceze dhe konfiskimin e të gjithë pasurive të tyre. Dy vite më vonë, ai përcaktoi vendet që ato mund të frekuentonin, duke e kufizuar qëndrimin e tyre vetëm në periferi. Kjo vërtetoi se sa e vështirë ishte të eliminohej shitja e trupit femrës. Ajo që mesjetarët e quanin virtyti i gruas ishte elementi i domosdoshëm për realizimin e martesave, sepse gratë konsideroheshin të shthurura
ose të virgjëra. Shumë prej tyre pasi ishin përdhunuar përfundoni në prostitucion. Megjithatë, praktika e prostitucionit u institucionalizua midis shekujve 14 dhe 15. Kishte 4 nivele prostitucioni në shtëpitë publike mesjetare të Francës. Shtëpitë publike të kontrolluara nga shteti, banjot, bordelot private dhe prostitutat e vetpunësuara. Gjithashtu mosha e grave zbulonte fazat që ato kishin kaluar. Në moshën 17 vjeçare, prostitutat punonin në rrugë. Pas të 20-tave, ato shërbenin te banjot duke ja shitur veten e tyre vendasve. Në moshën 28 vjeçare, ato punonin në bordello. Pas asaj moshe, kur bukuria e rinis kishte humbur, disa prostituta bëheshin pronare bordellosh dhe pak prej tyre martoheshin. Shumica prej tyre shkonte në manastiret e ngritura për të mirëpritur gratë mëkatare dhe të penduara. Origjina e prostitucionit është më e vjetër se sa mund ta imagjinojmë. Historianët kanë gjetur gjurmë që vërtetojnë se qytetërimet e para në Mesopotami kanë shkëmbyer seksin me mallra ose para. Profesioni kanë ndjekur ndryshimet sociale dhe ekonomike, por ende konsiderohet si një tabu nga shoqëria.